Ditën e djeshme, u njoftuan nga familja mbretërore se princi Charles kishte rezultuar negativ ndaj COVID-19, pra fatmirësisht ishte shëruar dhe familja ishte e gëzuar, por përsëri mbani një distancë me të, për arsye sigurie. Fjalët e princit më njëherë pas shërimit. Pasi kam kaluar kohët e fundit në procesin e infektimit me këtë koronavirus, për fat të mirë, me simptoma relativisht të buta, tani gjendem në anën tjetër të sëmundjes, por akoma jo më pak në gjendje distanca sociale dhe izolim të përgjithshëm se më parë.